një send, një kujtim nga gjitha ajo që ndodhi? Në një cop barja, në një cop... Unë, jo, të shpjegoj, ka kjo jo. Nga kjo jo? Sepse s'duhet të kem asnjë kujtim nga kjo. Nga ky stadium ke gabim këtu. Nuk duhet të kem asnjë kujtim nga ky stadiumi, sepse ishte një vend jo futbolli, jo paqe feste. Po të thot një që s'duhet të kem asnjë kujtim nga ky stadiumi, një person që në 20 vite nëpër gjithë stadiumet ku kam shku, përveç Bexhit që kam marrë për ndeshjen, brenda Bexhit kam futur dhe bar nga ai stadiumi. I ke gjithë ato? Po. Po pse son sa bar me vetë? Nuk do e thani më jo. Shumë forca policie rrugës me qarkullu me bar. Si, Se kuptove këtë. Le, nuk e kuptove. Shumë forca policie rrugëve me qarkullu me bar. Foto tjetër, se kemi goxha gjëra të bukura të. Tani ky është heroj, Bala është heroj? Se ky e kapi parë. Nuk, jo, të shpjegoj një gjë. Po. Heroj janë të gjithë që ishin në stadium. Por nuk është, dëgjoj, të quash heroj një person që bën një gjë instinktive për atë dheun e vet, për flamurin e dheut vet, nuk është se është një gjë që ti të thosh që e bëre vetëm cili do që do ishte aty të ta bënte. Ta çunat janë për tu dordokit dhe për tu konsideruar realisht me respekt nga të gjithë për atë që i doli përpara një problem dhe ata e zgjidhen në këtë mënyrë. Pra, menjëherë patë një reagim shumë të mirë. Kjo gjë është shumë pozitive, bekimi, Lila tjerë të Loriku që po me marr të gjithë pse nga doktori Bençeliku që është ai që shkoni merr flamurin pastaj shkon ke stori nëse shikoni ke videot. Po edhe Orges Sheja, po Xhaka, kishe frikë se dikush aty mund të vdiste? Jo. Unë pastaj besoja që jo. Pastaj frika, dëgjoj, kur je në profesionin e gazetarit, futesh në një guac, brenda të cilës ti rrethon veten me profesionin tënd, dhe ti e bin që ty s'do të ndodhi asgjë. Edhe ti nuk mund të parashikosh dot negativitet. Ajo që kam bënë kjo ndeshje, e kam thonë pafund, po ta them edhe këtu që mos flasim më këtë ndeshje se kemi folur 2000 nuk duket vetë si xhaxhi veterani dhe më vjen turp. Ajo që kam thënë unë që në moment që futën futbollistët brenda, 2 minuta më brapa, lidhe direkt e kam thonë, jam te korridori, po i shoh të gjithë, janë futur në dhomat e zhveshjes, nuk ka asnjë futbollist asnjë problem. Dhe kjo është një gjë që unë ndërkohë që ke tribuna lart, edhe një nga ato kolegë që ishte ishte lart në fakt. Po si e theti këtë thamur? Po janë në shtëpi me njerëzit, prindrit, duke dëgjuar familjar. Çat, edhe tifoza, po sidomos se në momentin ti sheh një gjë ngjarje, gjë parë që mendon prindit e futbollistëve. Vëzësit motra dhe futbollistëve. Po, edhe më njëherë thash që këta janë gjithë në rregull. Tani edhe po qëse larg qoftë do ishin në rregull. Ajo është gjë që do merr vesh më vonë, po në moment është e ankthi i çdo familje, unë tani unë kam dhënë familje vetë dhe të gjithë njerëzit e mi, kështu që të gjithë ishin me ankth ai momenti. Aty në një moment kur u futën këto pjesa e tifozëve në fush, aty që realisht frika vetëm që ndonjë nga ato tifozët se mund të kishin një mjet, ne thik, ne gjë dhe mund ta godiste. Mund të godiste në një. Po me ripa s'ka çfarë të bëjmë. Jo me tokë. Po pas nuk e çon në ekstrem, po them mendova që ndonjëherë me ne thik mund të bënë. Po, s'ça bën edhe ai kafshon Lorikut gishtin dhe se alçonte nëse ke vëre ka fotografia që Loriku godet, dhe se alçonte gati ja ka thy gishtin. Po, i doli komplet nga kontrolli, kjo është gjithë problemi. Ata se kishin në kontroll ndeshjen. Pavarësisht se kishin 3500 forca policie, prap i doli nga kontrolli. Po, i futën gjithë tifozët në fush. Foto tjetër. Ecim. Ja, kjo është pak a shumë me thënë, ky është flamuri më i bukur në botë alban. Efekt. E kalojmë se e komentuam. Ismail Morina me gjithë nipin e vet e ka bërë. Ku është Ismail tani? Në Itali, vazhdon jetën e tij në paqe, me gruan e tij, me 4 kalamaj. Sigurisht. 4 fëmijë. Po, sigurisht që flas gjithmonë në telefon, nga ajo ditë kam bëu mik. E ke mik. Ku e ke takuar? Besoj që duhet ta kemi mik të gjithë, më thon drejt. Po besoj, po ti e ke më të veçantë. Unë kam më të veçantë se kam shumë. Do nga intervistat më të bukura që po jo, unë e kam bërë ditë intervistën e vetme që bëri, pastaj më mbrapa bëri sa dush, po ja bëm intervistën, pritëm derisa të jepet vendimi i UEFA-s që ta transmetonin për të respektuar çdo gjë dhe po i zotëri burga i fshat shumë simpatik Shikaj, që është në Kukës, në fund kur shkon për Kukës. Ka shku 2 herë. Ke liçeni Kukësit në fund Majtas, në fund liçenit është fshati Shikaj. Një familje zotëri, njerëz. 4 fëmijë ka Ismail Morina. Po me një avokate italiane është martuar, jeton. Avokate italiane. Jeton Legnano, pranë apo Castellancës, pranë Malpesa. Mos më thuaj që një nga fëmijët ka një emër kështu që lidhet me. Se di nuk ja di emrat e kenë më thënë drejt. Tani, vim me këmbëtok tani. Jemi kjo është tabela. Çfarë do ndodh? Si e shikon rezultatin? Kemi një shans që të shkojmë botror?
Ne kemi shans të luftojmë për të shkuar botror. Anglia ka shkuar botror. Edhe nuk diskutohet fare. Ne kemi shansin që të mundim Serbinë dhe të shkojmë të dytët. Të dytët pastaj të shkojmë në... Do të thonë nëse ne nuk mundim Serbinë nuk kemi asnjë shans. Jo, shkojmë ta mundim Serbi pastaj. Po. Të kishte... Më kollaj mundim atje në Shqipëri, me thënë drejtën. Po. Me vërtet e ke? Po, se edhe skuadra serbe, kundërshtari numër 1 të vetin ka tifozët e vet. Po. Ai presioni shumë. Po jo s'është presioni, çështja se ata janë jashtë kontrollit. E kuptoj. Janë jashtë kontrollit. Po të shkosh ti, kombëtarët serbë është çfarë organizuar, kjo hotel janë hyrë dalin gjithë gangstera, shumë problem. Vare. Huligan. Po. Do të thonë ti thuaj që ndeshja në Beograd për ne është më avantazhuar për rezultatin se sa këtu. Besoj që po. Po këtu keni parashikim sa del? Unë besoj që kjo ndeshje do zgjidhet me një gol 1-0 nga Shqipëria dhe uroj që të gol ta shënoj Mirlin Daku. Daku, po pse ka janë 1000 motive më shumë se të gjithë. Pse? Çfarë motive? Që ta nxjerrë atë tatuazhin e vet. Çka ka ai tatuazhi? Aty heroi të UCK-s? Po. Fakt, ideale ndeshja do kishte qenë, të ishte qenë mbushur me gjithë tifozë nga Prekazi, për shumë. Do ishte qenë gjithë, të ishte organizuar, që këta janë tifozët sot që kemi ne. Sa mund ta bëhet Dritan Shokoxha presidenti? Jo, nuk mund ta bëj, po jo atë se po të asnjë. Po që bëhem ideale ti e bëj. Foto tjetër të diskutojmë informacionet, besoj kemi. Po. Tani, thash pa që Mirlin Daku do të shpresoj shumë që ta shënonte golin. Po ne kemi një kështu për formacionin zyrtar. Nuk e di, këtë e di trajneri. Sot ka filluar tamam shërbitjen. Po. Kështu që e di trajneri, këto janë punë të trajnerit, kemi super trajner, kështu që duhet të respektojmë. Kemi super trajner? Po sigurisht që kemi shkuar në Evropë. Jo, më ngritet topin për të bërë tani, ndeshja me Serbinë. A është trajneri i dur se aty duhesh një shqiptar. Ai është brazilian. Ku e lidhe, ku e ndjen ai si ne? Landi, kjo që thua ti është kur luni me lagje, që këtë radhë nuk të luni tani në fund fare duhet që të jetë profesionalizëm kjo ndeshje, nuk duhet të jetë thjesht se ne jemi pjesa tifozit, siç jam unë apo siç je ti, apo siç do jenë ata që stadion. Ne jo, ne jemi tifozit, duam sa më shumë të karikojmë skuadrën, por në fare duhet një gjak ftohtë që ta vendosit të luajë mirë, se ata nuk është ata në fund fare këta që sheh këtu do të luajnë futboll. Në fund fare nuk mund të luajnë grushta, nuk është për të me grushta kjo gjë, është me luajë futboll. Po, serbët e mendojnë që mund të luajnë edhe me grushta, ne kemi vetëm futboll. Tani një pyetje kam unë. Te portierët ti ka një problem Shqipëria. Kush është problemi? Tani Strakosha nuk ka treguar formë të mirë. Po jo, çfarë? Unë flas me modesti, tani ti je kompetent këtu. Tani të shpjegoj një gjë. Po. Tani, këtu kemi Elan Kastrati që po luaj shumë mirë, Strakosha që po luaj shumë mirë, ka pas vetëm 2 muaj të fundit ka pas edhe i problem dëmtimi. Prandaj ka pas një rrëshqitje. Alen Sherin në 30 metra nga 40 metra. Alen Sherin, po tisha ashtu ti Fabian Bartesi që ka dalë kampion Evropë, s'do ta kishe lënë me luta skelagja jote, po. Kush është më mirë, foto apo Thomas? Me shihet e mia është foto. Bravo. Po me shihet e atyre që kuptojnë nga futbolli, jo puna ime. Se unë kam shok. Është Thomasi se Thomasi ka pas një moment një vlerë prej 50 milion eurosh kur ishte te Lazio. Kështu që po çfarë kam po edhe ta prekësh një herë fani shumë çakizi që mundën gol. Ta prekësh një herë fjalë madhe është apo? Tani mos i marrim gjithë me radhë se nuk ka se ka kuptim. Atëre, pyetja ime, Armando Broja, si e kemi? Sa aty kemi? Është mirë fizikisht, dhe ndoshta ky është nga momentet e para që ai është mirë shumë fizikisht. Është mirë. Po, dhe shpresoj sepse një lojtar si ai ta ndryshon rrjedhën e lojës nga momenti në moment. Kemi një rast që për të parë në histori, se ti i ke natë këtë, por Kristian Aslani luajti në finalen e Champions League. Mund bëhet shumë qefi, kam shkruajtur edhe Kristianit, kam shkruajtur pavarësisht. Pash një status tënd, një koment të një status. Po, jo, po unë edhe Kristianit kam shkruajtur. Personalisht që pavarësisht rezultatit, ai do të jetë krenar sepse për herë të parë një shqiptar mbrin në 2 finale të Champions League. Ke e dyta dhe luajti për më. Që do të thotë që është një arritje jashtëzakonisht shumë e madhe e Shqipërisë. Vje kishte se kishte po gati dhe flamurin e kishte prindit e vet ishin me flamurin në stadium, familja vet po sigurisht që Kristiani është nga Elbasani me origjinë, familja e tij që ka jetuar në Elbasan, ai ka lindur në Elbasan, kështu që flasim për njerëz të lidhur me dhënën e tyre, të lidhur me ngjyrat e vendit të tyre. Po kur mori atë të vendit dytë, nuk ishte flamur. Okej, po vendi i dytë pastaj nuk mendon njëri këto gjëra. Okej. Tani një pyetje, ore pse se futë Ernest Muçi ai? Tani na thuaj fjalë këtu mos u driblon. Dgjoj, të shpjegoj një gjë.
Po ta kem unë informacionin e bëj me 18. Unë s'di ta ndaj këtë punë. Me 18? Po ta kisha unë. 11 janë ata. Po Muçi mendoj që është një nga talentet më të mëdha që ka futbolli shqiptar. Po, e çuditshmja është që nuk e di se pse nuk di ku ta mçevin Muçin dhe kanë se vjedhë me qesh. E kanë vënë edhe ke lista me sfushorëve. Muçi është sulmues. Po, bravo. Se e fut aty. Se s'di ku ta mçevin. Ka një problem. Se tani i bi. Ka një problem. E kanë fut aty që mos thonë që Shqipëria ka besfushora i sa sulmues. Po nuk ka i sulmues se di gjithë një. Ka një problem kombëtare me Muçin. Se di, ndoshta jo është një shije e trajnerit, të themi gjë. Shije e trajnerit? Po, trajneri mendon kështu. Sikur ngeli ajo shija kështu si sallat. Tani dëgjoj. Sallat ruse. Ajo që ti them është trajneri është ai që vendos. Ai është njeriu më i rëndësishëm që kemi për drejtimin e skuadrës. Dhe për mendimin tim në këtë çast, Shqipëria ka trajner më të mirë në botë. Se ky është trajneri më i mirë në botë, ai që kemi ne sot. Tani flamuri më i mirë në botë, trajneri më i mirë në botë. Jo, trajneri më i mirë, jo, për mua futbollisti më i mirë në botë është Kristian Aslani Xhelos për Shqipërinë. Unë për mua, mos po them që është për gjithë dynjan, unë nuk e se jap mendim, unë nuk e se jam ajo statistika e Universitetit të Massachusetts që thuhet që 63% mendoj kështu. Unë mendoj që neve kemi Silvinion, që është një super trajner që na çon evropian. Tani pastaj këta që kanë fituar, këta shqiptarët, bashkëdhetarët e mi dhe tut që janë fitues në të gjitha fushat e jetës edhe në çdo vend janë në vend parë gjithë, edhe hajde na zgënjeu ky që na qiti vend dytë. Po tani Shqipëria shkon evropian. Berat Gjimshiti është kapiten, po është lider? Është lider, i vërtet, po padyshim. Si Loricana? Si Loricana është vetëm Loricana. Dhe vetëm ai Loricana i atërshëm, jo i të ky tanishëm. Po jo, ky tani s'më kupton, ishte lider varet nga natyra. Loriu flet më shumë, ka qenë më motivator, më karikus. Më inspirues. Po, më inspirues, po. Tani, bashortën ky Berat Gjimshiti ka serbe. Po me këto janë budalliqe, tani janë familje, nuk i ka 100% serbe. Sa 100%? Varja. Sa përqind është? Me këtë do bëj tifozlik ajo. Po sigurisht me burrën vetë burr kotën. Me Shqipërinë? Po sigurisht. Pra Mikona tha me Serbi do bëje. Po tani do bënte me Greqinë? Kur luajti Shqipëria me Greqinë? Tami do bëte me Shqipërinë dhe jam shqiptar tha. Tami tha jam shqiptar tha. Tami vazhdo ta kërkoj çfarë, po do ta gjej një ditë. Replika. Megjithatë e morë vesh kë kishte baba biologjik? E morë vesh? Koço Qendro, aktori i Korçës, ai që Alex Zinca, nëse të kujtohet, është babai biologjik i Tami Konës, se zbuloi këtu për para publikisht. Çfarë thore? Po. Ky ai është babai im biologjik. Okej. Bëhet shumë qefi. Okej, e kuptova. Kemi në kështu nga Yasir Hasani pritshmëri? Po kemi nga të gjithë, mos i marrim të gjithë një nga një. Okej, foto tjetër. Kemi të gjithë. Tani këtu tani, te serbët tani. Ky trajner unë më mend futbollist ka qenë shumë i mirë si futbollist. Po. Shumë i mirë. Dragan Stojkovic, ha? Po, shumë i mirë. Ka luajtur me Olimpikun mos Po. Ka qenë atëherë që se thonë gjithë tani që Olimpik Marseille fitoi Champions League, Olimpik Marseille ja hoqën Champions League. Nuk e fitoi. E fitoi fush, po trofeun se mori. Ja hoqën. Po. E dënu. Tani, nga kush kemi më shumë frikë? Nga kush duhet kemi më shumë frikë? Kush është futbollisti më i mirë këtu? Se vetëm nga një klas grup njerëzish kanë frikë, nga Zjarfiksit. Këta që du me shujt pasionin nga asnjë nga këta, nga asnjëri. S'ke frikë fare nga Dusan Vlahović? Pas një nga asnjë. Po më mirë për blindesh, po Berati është me Atalantën ka luajtur më mirë se sa ai, edhe është më lart në klasifikim se ai. Çfarë do të themi? Është Atalanta më mirë. Përgjigje mend. Trofeun e fundit italian të Kupave të Evropës, trofeun e fundit Kupave të Evropës të italianëve, trofeun e fundit e ka ngrit Berat Gjimshiti, se ka ngrit Vlahović. Tani me fort drejt tani. Ai ka karakter të keq, ai do kesh probleme fush, ky Vlahović. Po unë ke shoqëri me babain e vet, ke e ke. Jo, e kam parë me Juve që u kthej te tifozave. Inshallah do zoti në minutën e 5 bën një veprim idiot edhe del për jashtë të kuqe. Kjo ishte bukur. Po Pavlović ke kështu? Nuk du me mos më merr këto fare se nuk ta them edhe një herë, vetëm një gjë kam problem. Vetëm ta që duan me shujt zjarrin e tifozëve. Ku do shikosh nesër ti? Po se di ku do shikoj, ndoshta do shikoj edhe në televizor.
Besoj që me shumë me qef kam bërë. Tansha Hoxha do shikoj ndeshjen televizor dhe nuk do shikoj në stadium? Pse çfarë do shikoj? Më një lloj është. Ja, në vitet e 80 unë tifoz modest, më them, kur e shikoj ndeshjen televizor, Dinamo, isha tifoz të Dinamo, thoshte që nuk quhet, duhet ta shikoj në stadium. Jo, quhet. Se këtu e shef me 10 pamje, e shef kneja ne nga me përsëritje, është shumë bukur. Tansha Hoxha, ndeshjen me Serbinë do ta shikoj në televizor si shumica e shqiptarëve. Po, foto tjetër, ky skandal. Kush e ta? Okej. Kjo këtu kur jemi me ne? Po. Se shumë foto vjetër, është ky Branislav Ivanović akoma. Po, është një foto, do një nga kombëtarët, se aty është Jović. Po fare me çfarë gjithë të fotografia, hajtë bëjmë ne pyetje pa fotografi se do më duhet të jam në studia e Mand Shkullakut, aty të Gent Shkullakut. Po mirë, Gendi është. Ja, ti mbarojmë fotot, se ka foto tjetër duhet kombëtare e Shqipërisë. Jo, prit pak, këtu ndalo këtu tani mos. Tani, ka marrë malli të komentosh bashkë me këta? Më shijon që i shoh që komentojnë akoma në televizor dhe më pëlqen njëkohësisht. Të shpjegoj që e kam bërë shumë vjet të punë, e kam bërë 34 vjet. Dhe shumë që të marrë malli, dhe shumë që të thesh malli. Apo mendon që kam gabim. Kështu që realisht po ta them. Tani, presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, i tha në një takim kombëtarës Stojković, i tha, shkon në Shqipëri dhe fito. Duaj koment. Se është kjo pjesë e portalit që du të me gjetë se zbone e gjohë me frykë. Ishte një miting për një event, nuk di që event ishte nga do që bëjnë në një qytet X. Dhe ky presidenti i Kosovës ishte presidenti i Serbisë ishte në një nga këto mitingje që flasin dër për punët e veta, dhe ndërkohë diku mes popullit dhe shikon dhe këtë trajnjen. Dhe thot, ti thot, se kete ndeshje Shqipëri, thot, shko fito atë ndeshjen, kaq. Jo e kariko, jo shkoj tha kështu, nuk i tha asgjë. E pa aty. Po është ashtu, është edhe me video, po duhet ta shikosh, Google e video dhe gjë. Si ishte, ai ishte kështu video. Apo gënjeun? Jo, ne lajmin e kemi marrë sikur kishte takim me ekipin. Po e video, po them shikoj, është video. Nuk ka qenë po është në internet, do ta gjejmë në video. Është një video në internet ku ai burri është në një miting dhe e sheh atë atje dhe për të marrë protagonizëm vetë që thotë që kush vjen mua këtu edhe trajneri i ekipit kombëtar, tha këtë batutën. Po çfarë më kot bullolliqe. Okej, foto tjetër. Kjo është kështu, aq e bukur, më pëlqen shumë. Shumë, po. Kush e ka bërë këtë foto? Genti më duket. Jo, gjithë me kufje. Jo, kjo ka qenë skuadra që komentuam kampionatin evropian, që bëm evropian në 2016. Kur mbaruat bët fund? Nga ana mediatike ka qenë, jo, kjo është para se të Para? Po. Kjo ka qenë një nga, po të them, realisht një nga eventet nga ana televizive, sigurisht skuadra e tifozët padyshim e gjëja më e bukur, po nga ana televizive për kohën ka qenë eventi më mirë i organizuar ndonjëherë, sidomos nga ana teknike. Për kemi pas lidhje direkte nga çdo cepi i asaj pjesës së evropianit në Francë, në çdo vend kemi pas lidhje direkte, në çdo stadium kemi pas 3-4 lidhje direkte në të njëjtën kohë paralel, gjë e cila për shumë njerëz sot duket normale, por në atë kohë ishte e pamundur gati. Kështu kemi bërë një realisht, ka qenë, kjo është skuadra më e mirë që ka qenë mediatikisht, përsa i përket. Kë vlerëson më shumë nga këta? Po të gjithë nuk du me vlerësua asnjërin. Se ke qef. Po jo, nuk du me vlerësua asnjërin, sepse realisht janë gjithë, ka qenë një top team që bëri realisht sukses. Po, që bëri sukses dhe histori në pjesën mediatike, po ishin kohët, shpesh skuadrat e mira i prodhojnë kohërat. Kohërat e mira. Ishte koha dashuria shumë e madhe, kualifikimi i parë i Shqipërisë, Digital ishte në momentin e vet më të mirë historik, kështu që pastaj gjërat sigurisht që gjithë do marrin merit, sigurisht i bëm ne, por nuk është se i bëm ne, i bëri koha dhe ne ishim në atë kohë duke dhënë aftësitë tona profesionale për të mbërritur. Okej, foto tjetër. Tu jemi atje jep. Në Evropian jep këtu. Po. Me Çimuçën. Nuk jam në Evropian me Çimuçën. Nuk je në Evropian këtu? Pse kam përshtypjen? Tu është kur Barcelona fitoi Champions League përballë Arsenalit. Kemi qenë të vegjël. Ishte i vogël këtë. Po, ka një jetë kjo. Kjo gjë, shumë kohë. Barcelona me në mos gaboj, po 2006. Ja, është muri i Barcelonës aty. Finale 2006 është finale 2006 Barcelona Arsenal, fitoi Barcelona me rezultatin 2-1 në mos gaboj. Foto tjetër?
E njëta? E njëta. Sat, çeke Sat? Ku i ke gjetur këto? Sat Plusi. Po, Sat Plus. Ku i kam gjetur këto? Po kam arkivun. Si? Okej. Shako Hoxha ke 34 vjetë, mos kem fotot e tua. Unë si kam për shembull, unë të se di që e kam. Ti ja punore, ti ja pun, çfarë unë si kam për të futur në xhep. Ja, prandaj kam. Ai si muça. Po mi këtë skuptoj tani, ky francez ju filmon ju? Se kanë ndryshuar kohët, se shumë kanë ndryshuar kohët, të shpjegoj një gjë. Neve për të bërë 10 minuta live nga stadiumi, pagonim $2.000. Pagonim $2.000 dhe orari që kishim ne, për dalë, ishte në 6 pa i qerek. Ndeshja fillon në orën 9. Dhe ne regjistroheshim lajmet me sigël, sikur ishim live. Sikur ishim live? Pas ke gënjur popullin? Ja, zbukuruar. Dritan Shako Hoxha nuk gënjen po zbukuron. Ai titulli i filmit vitet 80. Egjiptian, po. Egjiptian. Kështu që du të them, ne bërim të lidhje direkte. Këtu ka qenë një histori shumë e bukur se unë të udhëtimet atëherë në Klani bëshim me Çimuçën, po dhe me drejtorin e marketingut të asaj kohe Eptan Lohja. Eptani. Po, që ishim shumë miq bashkë. Domethënë aktori të filmit në shtëpi. Kur kam arrit këtu poshtë. Po. Ky stadiumi, Stade de France, është aq i lartë sipër, se i jep kat 10. Edhe kur kam arrit këtu poshtë, sa kam arrit 10 minuta pas të bëj intervista, i them Eptanit, e di që kam gabuar, thash, po kam harru atë logon e mikrofonit sipër atje. Dhe ti e di si funksionon televizori, që nuk është se thot njëri si e harrove, po ai vetëm shoh vetëm njëri që fshu ikën me vrap, hyn 10 shkallë dhe vetëm vjen ma udh atë dhe Eptani do të jetë i shtring këtu përpara, se s'ka qenë duke marrë frym. Po, për duke hyrë sipër shkallë atje për djaloshi me kaposh, me këndez, si thoshim Korç. Edhe realisht janë ca gjëra që ndodhin në televizion, por çon si ka. Mos na flasim për këtë ndeshjen. Okej, foto tjetër. Shiko, ja, së pëlqyen shumë të foto, po si paske do të jap. A pra tani mos na bëj foto tjetër. E njëjta me Mondlaçi. Ora ku është Mondlaçi? Legjenda Mondlaçi, ë? Legjenda, ku është Mondlaçi? Mondlaçi jeton në Pekin. Në Pekin? Po. Se kam takuar para vajza e tij, një nga vajzat e tij punon në ambasadë atje. Mondi është angazhuar për ca projekte në Kinë, është një nga personazhet e mediatike që ka shkruar historinë e medias shqiptare ndër vite, kështu që krijoi atë që një nga gazetarët më të mirë. Krijoi atë që konsiderohet si gazetaria e kronikës zezë, që nuk ekziston në Shqipëri, krijoi Edmondi, po Mondi ka qenë fillim gazetar sporti, dhe ngeli gjithë jetën gazetar sporti. Po ti e di që Mondi ka intervistën e jetës ata dy që u varën në Libosh gjysore para se t'i varën. Jo, nuk e di këtë. Nuk e di këtë? Unë di që Mondi asnjë gazetar nuk ka bërë këtë. Domethënë, gjysmore para se t'i varën ata. Ke parasysh foton e madhe mes të fierit. Domethënë, Mondi ti intervistoi dy ata dhe jo intervistë, po që njëri i tha që mua më fshinte gjërat mamaja, unë vizja, babi nuk ti merrte vesh babi më vriste. Mamaja më fshinte dhe gënjenin babin. Ai bëri fajtor maman. Jo, do dhe aty do i laj. Mondi kishte edhe një gjë që Mondi ishte i pari që punonte punton shqipshkronj. Po, shkruante në gazetën Sporti dhe u bë gazetar sepse ishte punonte tek shqipshkronja. Më ka thënë Carlo Bolino, i vetmi i tha që shkruan lajme tha. Po. Ç'është ky tha që shkruan lajme tha. Super talent i gazetarit. E përshëndesim Mondlaçin nëse na shikon atje në Pekin se ka lënë gjumë në gazetarinë shqiptare.